Pa u farue, djem e çika, jo nuk ndahet Mitrovica, jo s'i lshojme trojet tona, pa Kosova është e jona. Yeah, come on! Lutem, sa bone? A u lodhe? A ke mësu? Motër, he. Na, veç pak, veç pak, çu, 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 kërë, çu. Hajde, urdhno, si urdhno, motër, a mujta u lodhe? A për aeroport që nisa për shkollë? Ulu, ulu. Shkollë, normal. E, gjitha qonë, që ke marrë ti, a garant ke ka marrë teshat, a ki, që teshat me vjetë mushtat në gjona me shkrunë të. A, po bje borë jashtë, a? Pse? Po ka po që dorëza me leshë, sene. Ku, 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 ku. Që ke emnin te? Qa pa të vynë ti, e, për me su prezentum kush je ti se erdhe e re në klasë që ka kërë të na. Kosova. O, Kosova! Këtu Fushë Kosova. Po shihet se krejt fushko ke. Aha. Një pa punë. A po po, vërtet në fushë të zëtë unë e fushë ti Kosovë, kur përputh mi bami Fushë Kosova. Ej, keni përjoshta! Hajde keni përjoshta se e kanë vra Asim Tonin. Yes! O, ku, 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 ku. Qysh be ja? Që ka vra mëre? Që janë ka fora si keksa. E kanë vra putat e familja. O, ti? U dollën e nunës, shkën ta him baksh këtë. Kisha shak. Të përpora. Nga përpora? Et. Ka kësa paskonin zonë se seksi që atja? Pa, maturant, jeta, e këta të para ditës, e këta me të një klasë këto, por familjen. Ka kënon, qa bonë atja, je mirë, qa e ki A ki mu martu se da? A, bel mirë ka ke, vesh letër me pas. Edhe dy ka shatër dhe... A, që? O, ja nore për tani fët. Ka gjala, na ka thyën greva. Po. Ka smuta nunin, ja kojsha një kill me shtue. Bel më nofta. Bel më nofta me hongër e me pi për pa djohova. Pa djohova, valla. Ma mirë, Pa djohova, a, ma mirë, a? Si me nej. Ha, bre? Fal, apo mund gjonë gjampera bre kështu me bleti? A, te. O, po që ka të vajgjati, po ke. E, be se ma bone ki këto. Pa, pse? Pa, ua, që këtë djali i ri? Kur ka orë klasë tonë? Sa të ka ardhë, sonte. A për shana morën qafë me këtë shkollë natën, po do të marrë me... Vallahi pa, natën. E, të shkojnë në shkollë ditën a natën. Po, e, e që na pjenë edhe në djelën në reprizë me ardhën ditën. Po. Ha? Pa, pa, Ja, për një me atë dhe qaj prova që u bo si qenë. Ua, bëdo, stash bja bre, për s'petina që ku me hi. Stash bja më shtanin, valla. E, që? Ha? Po, ta... Dhe, jena e drejt. Mirë dita. Që prof thuj pej sallës mirë dita, hajde që të na mirë dita që më na thua atje. E meri dita! Është bre, ha? Unë. Jam si Unë më të shudu, unë gjoftraja lu, unë. Unë Unë se përshkruj urën. Ua, prof, ora nuk shkruhet, ora këqyret, ose vizatohet në duar. Dresh, mu ta hu vitin unë e s'ka kush të ta gjonë ma. Ani farë A viti ki ri djallë? vjen, viti ri vjen. A jeni koncentruhesh, a keni mësu? Pë, A vazhdojmë pyetja ju? Po ka dalë edhe pak e A jeni përgatit? Pa, mëra, që sha, sa pushime në Ti grafo. halo që ashtu, e? Me romje të lirë, e, graja, graja, pëlqit. Po ma mirë si unë se si këta. Unë e mërë. A profesor, për herë që ja kanë rrit, e inshallah ja shini Ku të hojë. shepër dresh pyete po. Që të, E, rrëgët, e, mërë. Haj pashë të. me gëzime. Me të kalzu drejtën grevë, jem kodë që tash për për vikend, do mësu, thash këtë E shtëpia. ballish edhe ju interesant. Unë e një shaktamin, sa të punu kurrë dhe kurrë nuk qëtë grevi, jo, pore, veç kishe që me rase, me rase, me. Qëtësi, bre, qëtësi, hajde. ku po shkojmë? Kush për ne tregon për juve qëtësi, bre, desh? Aha, aha. Kur është shpall pavarësia e Republikës së Kosovës? Aha, Çi ka dale, merre veten me të mirë. Kur është shpall pavarësia e Republikës së Kosovës? Që kjo, kjo. Hajde urdhë, urdhë. Me 17 Hë? shkurt në 2008-ën, E kanë shpall Kosovën. Pavlefshme! Ta të rëdë nervoz më bojnë. Profesor, pavarësia e Kosovës. O ti, o ti. Shpall, Jo, jo. O letrim, o letrim, o letrim, që qi. Profesor, Në më drejtë, në më... A jashtë. O, Mirë. Ma që e diti kesh gjënjusha. Po farue, djeme qika, jo nuk ndahet Mitrovica, jo si mësojme trojet tona, pa Kosova është e jona. Yeah, come on! Lutan, ka dole? A u lodhe? A ke mësu? Motër, he. Na, veç pak, veç pak, çu, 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 ka çu. Hajde, urdhno, si urdhno, bote, a mujta lodhe. A për aeroport që nisa për shkollë. Ule, ule. Shkollë, normal. E, gjitha qonë që ke marrë ti, a garant ke i ka marrë teshat, a ki që teshat me vjetë mushtat në gjona me shkrunë të. A, po bje burë jashtë, a? Pse? Po ka po që dorëza me leshë, sene. Ku, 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 ku. Që ke jamin te? Qa pa të vynë ti, e, për me su prezentum kush je ti, se erdhe e re në klasë, që ka kur të na. Kosova. O, Kosova! Këtu Fushë Kosova. Po shihet se krejt fushko ke. Aha. A po po, vërtet në fushë të dhët unë e fushë ti Kosovë, kur përputh mi bë mi Fushë Kosova. Ej, keni për jashta! Hajde, keni për jashta se e kanë vra arsimtarin. Yes! O, ku, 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 ku. Qysh be, që ka vra mëre? Që janë ka fora si keksa. E kanë vra putat e kanë O, ti! U dollën e nunës, shkën ta him baksh këtë. Kisha, kisha shak. Të përpara. Nga përpara? Et. Ka, ka, kësa bashkonin zonë se seksi që atja. Ua, maturant, Oh, oh, oh. ta, e këta të para ditës, e këta me të një klasë këto por familjen. Ka kënon, qa bona qa, je mirë, qa e ki A ki punë. mu martu se da? A, bel mirë ka ke, vesh letën me pas. Edhe dy ka shatër dhe... A, që... O, ja nore për tani fët. Ka gjalla, na ka thyën greva. Po. Ka smuta nunin, ja kojsha një kill me shtue. Bel më nofta. Bel më nofta me, me hongër e me pi, për pa djohova. Pa djohova, valla. Ma mirë, Pa ma djohova, mirë, a, ma mirë, a? si me nej. Ha, bre? Fal, apo mund gjonë gjampera bre kështu me bleti? A, te. O, po që ka vajgjati, po ke. Ne, be se ma vone ki këto. Pa, pse? Pa, ua, që që këtë djali i ri? Kur ka ardhë klasë tonë? Sa të ka ardhë asonte? A për shana morën qafë me këtë shkollë natën, po do të marrë me... Wallahi pa, natën. E, të shkojnë në shkollë ditën a natën. Po, e, ne që na bjenë edhe në diellën në reprizë me ardhën ditën. Po. Ha? Pa, pa, Ja, për një me atë dhe qaj prova që u bo si qenë. Ua, bëdo, stash bja bra, pas petina qa kërë me hi? Stash bja më shtanin, valla. E, qa? Qa? Ha! Po, qa? Ne, jena e drejt. Mirë dita. Që prof thoj pej, sallës mirë dita, hajde që të, të na mirë dita që më na thua që. E meri dita!